Në shtator të vitit të shkuar, Guillermo Arreme dhe afro una dika kur rëzuan dashurin e tyre me Martes. Tashmë ata janë zyrtarisht burrë grua, edhe pse është dashur që këtë kohë të jetojnë larg njëri tjetrit. Megjithatë, unë viti ka përbashk dhe duke që ata po jetojnë momentet më të bukura, si qift me familjarët e tyre. Subscribe kanalin Shqipfy që të sile të reate fundet nga show Bizje Vendor. Afrona ka treguar se këto dit ka qenë e pranishme në familjen e Blerës, dhe me një gjest nga nëna e këngëtarit në ka zbuluar se ka një marrëdhënie shumë të mirë me Vjerrën. Ajo ka treguar se mëngjesi ka nisur pak vonë për të, por dita i është zbukuruar sapo ka gjetur disa petulla të përgatitura nga duart e Vjerrës. Ajo ka postuar në Instagram një foto të petullave, e përkrah tyre ka shkruar: "Petulla nga Vjerra ime."